Këni të bëra këni kemi ra mirë sërët në Gamecast TV, unë jo Metsi. Jam qëtu në majet banesës, banesa ma e madhe në Los Santos. Si që shëshini këtë pamje, është shumë e mire, këm qitë me modë sa borën. Po mdo këtë vetë jam ma i nëltë, shumë haj. Më falni që s'po mundën i me mpa, se është shumë heret. Edhe e kom 20% baterin. Kur thom shumë heret është trejnë me njësit 4 me palshu kamerën mu kishë ndalë dika për 2-3 minuta qështu që se zdu me lshu kamerën hesh po vazhdoj me këtë video. Unë jëmë që kjoj karakter se jeni të mpo që tash Los Santosin e kam blu që a shafi bardhë koha të aman dili dull e tash ju ton që jeni hip për këtë video e di jeni hip puna titullit se e kena një kukull qëtu e kena një Golf 6 qërëni krom është su kon krom une e kun bo krom që e ku është veç këshirja një qëto detajet qështë ka punu kjo moderi këtë Golf qdo detaje si me këshirë Golfin për një me për mdoket qërëni qërëmi vullet këtu pilon bor se jëm qëtu qenë nëllët qërë një pimbasit pak shtopat e modelit ri jënë po skoder e kini po edhe vetë me detaje kështu komplet me këqyrë për para onash mbas full film është tash mundë me i me këqyrë njëherë mranda qësh është pe kontroloj mranda qësh është po punoj ka shumë mirë qërë një gjithë do detaje perfekt perfekt që këj Golf është i bom. S'kom fjall perfect krejt është i bomb si me konë të manë në Golf 6 na tash dona një ndryshu në gjyren me bo normal nuk dona me bo diqka ekstra dona diqka shumë thjesht qka na pelqen transmission përbojmë pak ma ma sporta, për me na hec ma mirë paint, zdi, primary color art classic qërëni sa Golf 6 atë zi kini po ju në përqtet sa 1 milion bëti 2 milion red, që që Golf 6 që edhe në gjyra që më përqen ma shumë ti se o njyra e ku që i ngre femnat ha ha Torino Red ja që kjo Torino Red është shumë e mirë Formula Red ja lava Torino Red është film që ato dona e matë që po menoni ju për matë s'kena që me bo tjetër po përveç mi janë dru njyrat me këshyrë qëfar njyrave ko metalik silver s'pon pëlqen që të në gjyra o Torino Red pëllojmë nuk du kur gjo tjetër heq me prek neonat a bojnë mërën këto po piqit ka posht zi s'pëdi ade miro cëllë mi aqit që ku ju në red po di a shien që është dit po diqka o ka bon drit si që shëshin jo ka bon diqka drit në bor që o kjo a Michel Dyr a dhe t'ja fusin ho ho qërja një motorin ku sajka qërja një këto për uj edhe për ku sa mire kanë bo krejt orginalja wow a mundëm ja all windows mja qel, mja mshel open close qa shë që turbo normal që duhet turbo mi qit ekstra 12 ah uff që ma kna që i shpirtin emblems ja a që kjo helikoptero ka cilët tona që sa po do me materu në bikry
fal. Ashtu që, meci. Qa ka tjetër, engine sound. Mundemi a ndru zonin e motorit, po nuk do na neve që ajo s'pë na intereson. Auto repair rainbow mode, qka kjo? Oh. O, mirë dule dhe kjo. Nuk o keq. Jena tu i provu krej. Mundem edhe me fluturu me to, po zdona me fluturu. S'po na intereson me fluturu na me to. Shkojmë edhe një herë menu kostym. Ku ke kjo paint. Primary. Classic. Torino red. Wheels zdumit i ndru, as nuk bën në është ta. Neona mirë. Turbo mirë. Këse neona ja qitem. Qana kam betë veç me testua, do na me bo një jump, na me të poshtë. Qa përmenoni jo? A pështojmë? Ka të bebojmë një jump poshtë me qëtë golf. Që kam bo? Golf 6 që të ngrej me të mramta, kjo s'ka kur ka heq në bot. Golfat ngrej me të para, po ky moderi që e ka bo që të sen, e ka bo përmbi një kerë, du me thonë, na duhet me shkute një kerë tjetër për me na u bo respawn që ky. E a i kerë ngrej me të mramta, qështu që a e ka përdor këtë atë kerë për me bo Golf 6-in. Shpresojmë se do të bim mirë dika. Shpresojmë. Nuk do të kërsasim, edhe ato po shpresojmë. A u prish diqka? Koko u prish? U prish u shtramnu? Pse bre? Do në me bo një... Ku është ajo? Auto repair, mi ro, tash nuk na prishit hiq. Drita të takqyrim që shumë bukur po punojnë. Edhe në bas, tu koqit po dhezen edhe. Ama? Që e dritat tu koqita dhe tri kvercit po lezen edhe në kam betë veç me testu që tona në përqytet. Nese jeni dika me testu që të golf dika ma mirë, ma ekstra dika mundeni me më shkru aty në koment që një sa i bukur është ej. Mund pëlqenjë golfat prej fillimit edhe une e kom për veti edhe une një golf 2 edhe një golf 5 edhe një Shkodë normal që është të mjeshtri tu ndresh shumë i bukur që kërë po pse unë ju ndalen dritat nuk di edhe koha është shumë e mirë për me testu që të kërë ta është të akqyrim na shpicin maksimale që shpo shkon për me akqyrë shpicin maksimale na do të me bot diqka vehicle options speedometer edhe digital me kilometra e kena. Qërëni, qërëni sa bukur do këtë. Munde me shku me testu në aeroport dika. Në me shku të kjo aeroport në e të nështë të në qëtë ma bukur. Atje është krejt teleport, waypoint që meci. Që ko? Wow! Qërëni, qërëni që sendë. Wow, sa i bukur kjo kjer e. Hadet të testojmë njere. Zakonisht ta duen me ec 300 orë, s'pa pik problemi, se është i ri. 260, 270, duhet me ec, për se kanë bo. Që? 145. 145, po gol 2 jam, shko qka që ej. Po s'ko dërë, na tash do na me bot diqka. Vehicle options. Vehicle, ja. Menu kostum. Kjo në interesan eve. Mi a bo pak upgrade. Race transmission. Ha, me ull pak. Armor. Nese bojmë armor edhe upgrade pak e hupim shpicina.
turbën e kena, unë e muj me bo këta dhe me het. Së po thonë veç 500 km në orë. Ane tash, qyrim rezultatin që a kena bo, 145, heci pak pare, tash do me zhvillu ndohet. Njej, kur zhvillit së kena bo. Edhe ma keq tash. Hajde. Oooo. 160. Kur thash unë e muj me bo këto, me hecë shumë shpejt, për që e për që ka me ndova. E së ta gjojmë qëtu. U kry. Ku? Oh! A e kena... Ndreq mu mora që që ka i bona golfin. Aj, mdo këtë une e qita pak pare mu ndreq vet. Auto repair. A di kur ka mu bo repair kjo mu, kur heq? Po numre? Që ka i bona golfit ej. Ku me ditë sa shpejt kom heq. Që shë ka shtyp ej. Ko? E ka qo. Ej, pëse s'pon bosh. Repair ti ta. Bonu repair. Bonu. Bonu se ti theva gjoma të krejt që i ki. Së bosh. Repair mut. Hes ti më qëtu edhe njëre. Qa më shtini. Që së ka të me dhez? Zdesh ti me dhez pasha zotin. Edhe njëre vehicle options. Ku është ajo auto repair, së ka dënë? Së ka dënë mu bo repair. Kill engine. Dish. Repti. Dhez. Kjo testi ma brutal që ke mujt me bo dhej shtash në këtë kjerë. Po... A, së ka hec golfi 400 ora. Oh my god, që ka i bënem golfit. A si po jepi gaz këj po fluturon e. Mos fluturon, mos fluturon. Landing. Sa mirë. Që i bonem golfit, gjina, e masakrum golfin, e bonem tengjere, e bonem golfin. Më falj po, shkojmë edhe një sen me bo. Mdo këtë qëtu ken, sades, edhe duhet, që kjo kjerë është golf 6, kure lypi une që të kjerë ma që të golf 6, që. Ma qiti të kaltër si sash. Pja heki qëto sende që patem të forta. Mos me na hec, s'ko nevoj me na hec 100.000 km në orë. E. Petestojmë qëto. Edhe nja. Shumë bukur, a? Kejt në gjyra t'i rinë që t'i kjerit, a? A t'bojmë pak drift qëto. Wake up options. A ka drift mode qëtu? Nështë a ka drive on water, kjo s'po më vynë. Pse s'ka drift mode? Pse nuk kini? Ta këshirim këtë modin tjetër? Qëto qëtu? Si kena 3 moda, qëto? Që a ka qëtu? Që ku i kom pas fixej? Bashku du me këshirë. A do me shku me ndrejq nëse është aj aj gjash që i ku që aty halo? Nëse su hek, se zakonisht hek në kjerit. Që, u hek. Këtu kon. Që ty fix mi abo. Edhe shuk, hek një po edhe vet. Qfar sendi jo me gro Golf 6-in. Nëse kini edhe në ide tjetër, nëse kini në i kjerë që e kini për zemër, edhe nëse muj me gjet qatë kjerë në mod sa
Gjithë qysh e boj video drifto, shumë mirë me bo qëtu që po ju mos arroni me bo share, mos arroni me bo like, ju dua shumë, faleminderit për përkrahje, që ku i kena Gold Joshin, shijem video në arshme.